Shkenca kundër ngrohjes, kimikate në ajër për të ulur forcën e diellit. Shkencëtarët po propozojnë një mënyrë të zgjuar, por ende të pamundur për të trajtuar ndryshimet klimatike. Spërkatjen e kimikateve në atmosferën e tokës që do të dobësonin forcën e rezeve të diellit. Hulumtimi i shkencëtarëve nga Universitetet e Harvardit dhe Yale propozuan përdorimin e një teknike të njohur si injeksion stratosferik aerosoli, për të cilin thonë se mund ta përgjysmojë nivelin e ngrohjes globale. Teknika do të përfshinte spërkatjen e sasive të mëdha të grimcave të sulfatit në stratosferën e tokës, në lartësi që mund të mbërrin deri në 19 kilometra. Gjithashtu shkencëtarët propozojnë që hedhja e sulfateve të bëhet me avion të krijuar posaçërisht për lartësi të mëdha ose me balona. Aktualisht, thotë CNN, nuk ekziston një teknologji e përshtatshme për vënien e jetë të kësaj ideje, dhe as avion në gjendje për adaptim. Megjithatë, studiuesit argumentojnë se zhvillimi një mjeti të tillë të ri nuk do të ishte teknikisht i vështirë dhe as tmerrësisht i shtrenjtë, por kritikët nuk binden. Ata këngulin se në këndvështrimin ekonomik, menaxhimi i rrezatimit diellor do të ishte një zgjidhje shumë e keqe sa frenimi i emetimeve të dëmshme në atmosferë, më e kushtueshme dhe më me shumë risk në periudhën afatgjatë.